Po shëndes në gjithë dhe t'ju falenderoj për prezencën pjore të qeverisë. Nga sot në vefaqen e Ministrisë ne kem kriju një seksion 3 të quajtur Transparenca Fiskale dhe për nga emri tregon se për çka është, ku ofrohen informata në detaje për pagesat edhe për tyrat e qeverisë Republikës së Kosovës. Përmes kësaj, ne dëshirojmë që mediat, qytetarët, bizneset, publiku i gjerë, gjitha ta, ta kenë shumë të letë që të monitorojnë drejt për drejt tyrat edhe dalat e bugjetit të shtetit. Dhënat janë për një kontekst bukur të gjatë kohor për vitet 2016, pra për 11 vite rresht, dhe janë në baza mujore. Do t'jene dispozicion nga dita e sot me jepen detaje për kategorit ekonomike, si të pranimet, ashtu edhe tek shpenzimet, ta zonë tek llojet e tatimeve, tek llojet e shpenzime për qeverinë qendrore dhe lokale dhe kategorizimet e tjera brenda këtyre. Kjo është e para që bëhet më njëherë, pra publikimi i dhënave për 11 vite rresht në baza mujore dhe tash kjo ofron një mundësi unike për monitorim të financave të qeverisë, por edhe një mundësi unike për hulumtuesit të ri, për studentët edhe për ekonomistët e tjerë që dëshirojnë të kryjnë studime të ndryshme për të pa trendin e tyrave dhe të shpenzimeve dhe efektin e përgjithsisht politika fiskale në zhvillimin ekonomik të vendit. Ky është vetëm prezentimi i parë sot. Së shpejti bashkë me Josedin ne do të zhvillojmë një tërëzë, do të organizojmë një tërëzë diskutimi për të shkuar në detale në për këto dhëna, edhe për të regu se si mund të qasini me letë dhe si mund të i përdorni për qëllimet e juja. Besoj që kjo qasje e re e Ministrisë e Financave të regon për një tash qasje proaktive që vetë kemi si Ministrisë e Financave, duke mos lënë që vetëm qytetarët, medë dhe tjertë të kërkojnë qasje në dokumenta publike dhe në dhana, por ne vetë i ofrojmë ato për publikun e gjërë. Raporti përfshin raportin do dhëtë apo dhënat mujore për tyrat dhe pagesat për periudhën 11 vjeçare dhe 2016-2016. Në kuadër të raportit parë janë të përfshira do të kategorit e tyrave. Fillimisht duhet të përzgjedhni gjuhën, do të është mundësia përzgjedhni gjuhën, cilën ju duhet të shfletoni dhënat. Nga aspekti kategorizimit, janë prezentu dhe në baza mujore të gjitha kategorit e tyrave, duke fillu dhe nga tyra tatimore dhe jo tatimore, ku në kuadrë të tyrave tatimore janë tatimet direkte dhe indirekte, pas të janë tyra tjera jo tatimore, ku përse cilën shien dhënat mujore, nga aspekti i realizimit dhe krasu dhe në pjesën e tyrave dhe të tëtë si planifiket. Thank you.